Mirëmbrëma të gjithëve, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në A2 CNN. Ky është ditari informativ i orës 19 në vijim të cili do të ndiqni. Lirohet nga burgu ish drejtori i kavaleshencës në Durrës. Ahmet Doda është arrestuar për shpërdorim detyre për shembjen e godinës, ku mbeti i vrarë kryekomisar Bajram Hajdarmetaj. Gjykata e apelit ka caktuar detyrim paraqitjeje. Gjykata ka dënuar me gjob ish kryeministrin Sali Berisha për një status në Facebook. Berisha duhet të paguaj 500.000 lekë dëm shpërblim për Edi Ramën dhe të përgënjeshtroj thënjet e tij në rrjetet sociale. Këshilli i lartë i prokurorisë përgjigjet akuzave të Partisë Demokratike për Arben Krajën. Sipas KLP-s, prokurorët e zgjedhur janë njerëzit më të kontrolluar dhe testuar në Shqipëri dhe akuzat ndaj tyre nuk janë ligjore. Për këto e të tjera informacione, ne do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë dhe kolegët Anduena Labani dhe Armand Bajrami. Jo vetëm që u përjashtuan nga shpërblimi i fundvitit, por 13.500 persona të verbër nuk kanë marrë pagesën e invaliditetit për muajin dhjetor. Apel qeverisë që të zgjidhë situatën. Dështojnë takimet e presidentit Thaçi për të mandatuar Albin Kurtin për formimin e qeverisë së Kosovës. Kryetari vetëvendosjes ndodhet jashtë Kosovës. Thaçi kërkojnë që të mos ketë vënesa. Komisioni i apelit në Federatën Shqiptare të Futbollit lë në fuqi vendimin e Komisionit të Disiplinës për të përjashtuar ekipin e Shkumbinit. Peqinasit do të zbresin në kategorinë e dytë pas dhunës ndaj arbitrit në takimin me Dinamon. Gjykata e Durrësit ka liruar nga paraburgimi ish drejtorin e kavaleshencës Ahmet Doda. Doda ishte një nga 9 personat e arrestuar për humbjen e jetëve në rënojat e shembura pas tërmetit e 26 nëntorit. Sipas prokurorisë, masa ndaj Dodës ka ndryshuar për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Ish drejtori i kavaleshencës Ahmet Doda u lirua gjatë ditës së premte nga paraburgimi, ku mbaj prej datës 15 dhjetor, si një nga 9 personat arrestuar, të dyshuar si përgjegjës për humbjen e jetëve në rënoja të godinave që u shembën pas tërmetit të 26 nëntorit. Në kavaleshencën që drejtonte 52 vjeçari Doda, në momentin e tërmetit, kur u shem një pjesë e hotelit të këtij institucioni, humbi jetën pedagogu Bajram Hajdarmetaj. E njëjta gjykate, e cila 12 ditë më parë vendosi të mbante në paraburgim Ahmet Dodën, ka ndryshuar mendje, duke vendosur lirimin e 52 vjeçarit nga arrest në burg në detyrim paraqitje, si dhe një vendim plotësues pezullimin e ushtrimit të detyrës publike që ka patur. Ende nuk janë të qarta mbi çfarë faktesh dhe provash gjykata jep 2 vendime të kundërta për të njëjtin person dhe për të njëjtin fakt, por burimet e A2 CNN shprehen se masa e sigurisë ka ndryshuar për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore të Dodës dhe shtrimit të tij në spital. Në momentin e arrestimit të ish drejtorit Doda, prokuroria kishte dyshime se pjesa e hotelit të kavaleshencës ishte dëmtuar që në tërmetin e 21 shtatorit dhe mosmarrja e masave për mbylljen e saj shkaktoi shembje në tërmetin e 26 nëntorit, ku përpasoi humbi dhe jetën në rënoja pedagogu Bajram Hajdarmetaj. Edhe pse deri më tani nuk ka ndonjë shkresë që të konfirmoj nëse kavaleshenca ka qenë apo jo e pabanueshme pas tërmetit të 21 shtatorit, duket se për lirimin e ish drejtorit Doda ka shërbyer gjendja e tij e rënduar shëndetësore dhe shtrimi në spital. Një muaj kohë nuk mjaftoi për të pasur një faturë financiare për dëmet nga tërmeti 26 nëntorit. Ndërkohë, zëvendës ministre e Brendshme Rovena Boda ka bërë bilancin e pasojave të tragjedisë në një intervistë që ka dhënë për gazetarin tonë. Një muaj nga tërmeti 26 nëntorit, qeveria bën bilancin e dëmeve, ku rezulton se janë larguar nga banesat e tyre mijëra banor, ndërsa janë thjeshtësuar procedurat për bonusin e qeras. Në të treja qarqet janë mbi 5.000 të akomoduar në strukturat hoteliere. Ne e kemi hequr kriterin tashmë të kontratës së qeras dhe nuk mjafton, pra nuk duhet si kusht apo kriter paraqitja e kësaj kontrate për të përfituar bonusin e qeras. Vetëm për Bashkinë Durrës, më lejoni të them, nga buxheti i shtetit, tashmë në thesarin e Bashkisë Durrës janë alokuar 50 milion lekë të reja
pra për bonusin e qeras, nga i cila do të përfitojnë 1.310 familje, pra deri për 31/12/2019. Më pas, me vitin e ri buxhetor, 2020, do të ketë sigurisht një shumë të re. Vota saktëson edhe numrin e verifikimeve në terren dhe objektet e dëmtuara, ku vetëm në Durrës janë 3027 të tilla. Që në qarkun e Durrësit, në total, rreth 26.500 verifikime në terren. Në Durrës, në total, kanë qenë rreth 300 pallate të dëmtuara, godina me dëmtim të rënd. Ne në Bashkinë Durrës kemi 161 godina. Me DS4 dëmtim i rënd kemi 462 godina, por më lejoni të them që shumica e këtyre shifrave që unë jap janë godina deri në 3 kat. Rindërtimi fillon shumë shpejt dhe miliarda tashmë janë akorduar. Qeveria shqiptare ka miratuar një fond prej 20 miliard lekësh, ju e dini shumë mirë, një fond i dedikuar vetëm për procesin e rindërtimit, do t'i shtohen patjetër edhe donacionet, të cilat do të vinë apo kanë ardhur. Sipas zëvendës ministres, në terren morën pjesë 100 grupe ekspertësh, kryesisht inxhinier, ku 100 specialist ishin të huaj, ndërsa një rol të rëndësishëm pati edhe policia, e cila në momentet e para orientoi ekspertët tek zonat më të prekura. Shpëtoi Klajdi Qaton nga rënojat pas tërmetit, mjeku Grej Malo është dekoruar nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Antari i qendrës vullnetare të emergjencave civile, ai është vlerësuar me titullin e lartë për merita të veçanta civile. Heroi Grej Malo, i cili zbriti në terren menjëherë pas goditjes së tërmetit tragjik të 26 nëntorit, duke hyrë në rënoja e shpëtuar jetë njerëzish në të gjitha zonat e dëmtuara, shprehet presidenti Ilir Meta, duke e konsideruar një shembull të jashtëzakonshëm të sakrificës dhe të profesionalizmit. Ndërkohë, presidenti po ashtu ka dekretuar edhe kthimin në ligj të 2 akteve normative mbi përballimin e pasojave të tërmetit, duke përfshirë edhe subvencionimin e qeras për familjet të cilat kanë mbetur të pastreja. Gjykata e Tiranës ka pranuar një padi për shpifje të bërë nga kreu i qeverisë Edi Rama kundër ish kryeministrit Sali Berisha. Sipas gjyqtares Mariana Shegani, Berisha detyrohet që të dëmshpërblej Ramën me një shumë prej 500.000 lekësh dhe të përgënjeshtroj edhe deklaratën e bërë prej tij në rrjetin social Facebook në tetor të 2018-s. Postimi i këtij statusi më 15 tetor 2018 i ka kushtuar 500.000 lekë gjob ish kryeministrit Sali Berisha. Vendimi u dha nga gjykata e Tiranës, e cila pranoi padin për shpifje të bërë kundër tij nga kreu i qeverisë Edi Rama. Gjyqtarja Mariana Shegani Dedi i vlerësoi të pavërteta pohimet e Berishës në postimin e titulluar Fundi i kakistokracisë së kallamdështakut Potroket. Nga mafja e narkoshtetit shqiptar. Në përmbajtjen e tij, ish kryeministri pretendonte se hapja e negociatave të Shqipërisë me BE po pengohej nga lidhjet e qeveritarëve me krimin e organizuar. Përveç dëmshpërblimit, vendimi gjyqësor i Supremtes e vë Berishën edhe para një përgjegjësie tjetër. Ai duhet të përgënjeshtrojë po në faqen e tij në Facebook deklaratën e bërë kundër qeverisë Rama brenda 10 ditëve nga momenti që vendimi merr formë të prerë. Padia e kryeministrit kundër paraardhësit të tij u regjistrua në nëntor të vitit kaluar në vazhdon e 20 padive për shpifje të ngritura prej tij. Më herët Rama ka fituar përballjet me ish deputetët demokrat Jorida Tabaku dhe Arben Imami, të cilët detyrohen t'i paguajnë përkatësisht 300 dhe 100.000 lekë. Referuar një nisme të deklaruar nga kryeministri në tetor 2018, çdo qindarkë fituar në gjyqet për shpifje do të shkojë në fondin e edukimit. Për të tjera detaje për këtë çështje, ne do kemi në një komunikim të drejt për drejt me studion kolegun Armand Bajrami. Mandi, kjo nuk është hera e parë që politikanët përballen me njëri tjetrin në gjykat për shpifje, por duket se kryeministri Rama tashmë e ka një strategji të menduar mirë për të përgjigjur akuzave të opozitës. Sa padi janë aktualisht në gjykat pikërisht për shpifje? Vjoll pas publikimit të nismës për fondin e edukimit, kryeministri i vendit Edi Rama ju drejtua gjykatës Tiranës me një lumë padish. Në fakt, deri në këto momente kanë mbritur është në 20 totali i padive të depozituara të firmosura nga kryeministri Rama kryesisht kundër ish deputetëve të opozitës, kundërshtarëve të tij politik, por nuk mungojnë në këto padi edhe gazetar apo edhe përfaqësues të shoqërisë civile. Totali i këtyre padive të regjistruar në gjykatën e Tiranës ka mbërritur në 20, nga të cilat për 3 është dhënë vendimi
pak në shkallën e parë, sa i përket ish-deputetëve Jorida Tabaku dhe Erbeni Mami dhe ajo e ditës sotme ndaj ish-kryeministrit vendit Sali Berisha. Ndërkohë, për rastin konkret, kur ish-kryeministri Berisha është dënuar me 500.000 lekë gjobë, çfarë përmban vetvete statusi i paditur nga Rama? Në postimin e tetorit 2018, në të cilin është bazuar edhe kjo padije ngritur nga kryeministri Rama, ish-kryeministri Berisha pretendon se Bashkimi Evropian ka ndryshuar qëndrimin e tij sa i përket hapjes së negociatave me Shqipërinë, pikërisht për shkak të lidhjeve të pushtetarëve me krimin e organizuar dhe korrupsionin, duke cituar në fakt si një familje mafioze Ramën dhe 3 prej përbërësve kryesor të Partisë Socialiste. Pas tij, Berisha pretendon se agjenci lisbatuese të vendeve partnere janë duke hetuar prambi këtë familje mafioze. Kjo ka mjaftuar që kryeministri i vendit të padisi ish-kryeministrin Berisha dhe të fitoj sot. Por duhet theksoj Viol edhe momentin ku në miratimin e ligjit antishpifje në seancën e këtij dhjetori në parlamentin e vendit, kryeministri Rama i qëndroi pretendimit të tij duke thënë që gjithmonë për shpifjen do t'i drejtohet gjykatës dhe se ai do të orientohej vetëm në gjykatë sa i përket padive për shpifje drejt emrit të tij apo ekipit të tij qeverisës. Mirë, unë të falenderoj, ne ishim me kolegun Armand Bajrami në një komunikim të drejtë për drejtë. Numri 2 i socialistëve Taulant Balla i ka kërkuar gjykatës së Tiranës shpalljen e mos kompetencës lidhur me gjykimin e çështjes mbi privatizimin e kompanisë shtetërore OSSH te kompania çeke OSHE. Sipas Ballës, 2 akuzate ngritura për shpërdorim detyre dhe për ushtrim të ndikimit të paligjshëm ndaj personave të cilët ushtrojnë funksione publike janë 2 vepra penale nën jurisdiksionin e gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kjo gjykatë heton çështjet e hetuara nga SPAK. Ajo është ngritur në 19 dhjetor, ndaj edhe kuvendi kërkon transferimin e dosjes për kompetencë. Mbi kërkesën, gjykata do të shprehet në janar, sikundër ka deklaruar vetë Balla. Ne kemi arritur në përfundimin që këtu kemi të bëjmë me disa vepra penale, sikur se ka qenë ushtrimi i ndikimit paligjshëm, sikur ka qenë shpërdorimi i detyrës dhe vepra tjera penale, një pjesë të cilave pas ndryshimeve që solli paketa e reformës drejtësi, tashmë nuk mund të jenë më objekt qoftë i hetimit nga ana e prokurisë Tiranës dhe qoftë i gjykimit nga ana e gjykatës së Tiranës. Vepra penale, sikur se citova më lart, ajo ushtrimi i ndikimit paligjshëm, por vepra penale që lidhen me korrupsionin janë vepra të cilat hynë në jurisdiksionin e gjykatës speciale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe në mënyrë implicite edhe në le të themi hetimin që ka për detyrë prokuria speciale antikorrupsion. Në kushtet që pas datës 19/12/2019, qoftë prokuria speciale antikorrupsion, qoftë dhe gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kanë marrë kompetencat e ngarkuara nga kushtetuta dhe nga ligji, kjo nuk mund të jetë më një çështje që të gjykohet nga ana e gjykatës Tiranës. Prokuroria e Tiranës ka pushuar çështjen e ngritur ndaj Arta Markut pas kallëzimit nga opozita. Ish-kryeprokuroria akuzoi për shkelje ligjore në zgjedhjen e Bujar Sheshit, antar të KLP-s, pasi ai rezultonte në dosjet e ish-sigurimit. Prokuroria e Tiranës vendos pushimin e kallëzimit penal të bërë nga Partia Demokratike ndaj ish-prokurores përkohshme të përgjithshme Arta Marku. Në kallëzim thuhet se Arta Marku ka ndërmarrë veprime aktive që kanë shkaktuar pasoja të rënda për funksionimin e organit të prokurorisë. PD e akuzoi Markun për shpërdorim detyre, pasi ajo nuk ka çuar në kohë dosjen e mbërritur nga një nga anëtarët e Këshillit të Lartë të prokurorisë në kohën e duhur, duke vënë në vështirësi funksionimin e këtij këshilli. Sipas padis, ky material i përcjell Markut nga autoriteti i dosjeve të ish-sigurimit, ju dorëzua Këshillit të Lartë të prokurorëve 3 muaj pasi kishte nisur funksionimi i këtij këshilli. Prokurori i çështjes Ervin Karanja pohon se në këtë dosje nuk kemi përpara një vepre penale, duke e zhveshur nga përgjegjësia e shefën e akuzës. Ndërkohë, Bujar Sheshi ka fituar në shkallën e parë të gjykatës administrative procesin ndaj autoritetit, ndërsa prokuroria pushoi kallëzimin që ai bëri ndaj autoritetit të dosjeve për falsifikim të dokumentit.
Këshilli i lartë i prokurorisë zgjedh që të përgjigjet akuzave të ngritura gjatë ditëve të fundit, sipas të cilave kreu i strukturës së posaçme antikorrupsion Arben Kraja ka qenë hetues i kohës së komunizmit. Këshilli ka sqaruar se përpara përzgjedhjes së anëtarëve janë zhvilluar hetime të imtësishme për të kaluarën e prokurorëve dhe të kreut të strukturës së posaçme. Sipas KLP-s, pretendimet që ngrihen nuk janë ligjore, por mendime të cilat në asnjë rast nuk mungojnë në diskursin publik. Të gjithë prokurorët që sot shërbejnë në SPAK kanë kaluar me sukses verifikimet dhe janë padyshim njerëzit më të kontrolluar dhe të testuar në Shqipëri, ka theksuar KLP. Në reagimin e tij, Këshilli ka nënvizuar faktin se procesi për zgjedhjes së prokurorëve të SPAK ka zgjatur plot 9 muaj dhe se të gjithë faktorët që parashikon ligji për kontrollin e figurës së prokurorëve janë kontrolluar në detaje. E reagimin e Këshillit të lartë të prokurorisë, Partia Demokratike e ka dënuar si një përpjekje për të mashtruar qytetarët lidhur me të kaluarën e drejtuesit të SPAK. Nëpërmjet një deklarate zyrtare, Partia Demokratike e akuzon KLP-n se po përpiqet që të mashtrojë qytetarët me teknikalitete të panjohura për ta, për sa i përket vettingut të kaluar nga prokurorët e SPAK në një kohë kur, sipas demokratëve, sondazhet tregojnë një rënje të besimit të opinionit publik të vettingu. KLP kishte detyrim që të informonte opinionin publik nëse Arben Kraja, drejtuesi SPAK, ka qenë ose jo hetuesi i regjimit komunist para viteve 90, thuhet në deklaratën e Partisë Demokratike. Anduena Labanin e kemi në komunikim të drejt për të tjera detaje referuar kësaj çështjeje. Anduena, nga Partia Demokratike janë ngritur dyshime për të shkuarën e kreut të SPAK si hetues në kohën e komunizmit. Nga lindën këto dyshime? Viol, shpesh e kemi parë dhe kohët e fundit selia e Partisë Demokratike është kthyer shpesh në një organ akuze duke ngritur kështu pikpyetje të mëdha, jo vetëm për njerëzit që sot drejtojnë institucione të rëndësishme të drejtësisë, por edhe të politikës. Ndaj, në rastin konkret, një nga argumentat që quan për selin blu në akuzat konkrete ndaj drejtuesit të SPAK u bë në fakt fotografia e njëri prej anëtarëve të Këshillit të lartë që ishte zgjedhur më pas edhe si prokurori SPAK, Altin Dumanit, një nga konkurrentët për drejtues të SPAK me një eksponent të Partisë Socialiste, një eksponent të lartë Partisë Socialiste. Kaq ka mjaftuar që selia e Partisë Demokratike të shkojë dhe të derdhë akuzat të tëra jo vetëm për ta, por edhe për kreun e SPAK-ut të zgjedhur me një garë deri diku të etshme dhe të zgjedhur përfundimisht nga Këshilli i lartë i prokurorëve. Në fakt ka qenë një proces, si kundër e tha dhe Genti Ibrahimi, që ka zgjatur dhe ka marrë 9 muaj për të parë nëse këta pretendent për të qenë prokuror të SPAK-ut dhe antar të Këshillit të lartë të prokurorëve kanë qenë apo jo punonjës të sigurimit të shtetit. Kanë kaluar në 4 rrafshe kontrolli të gjitha dosjeve të tyre, duke parë të gjithë karrierën në vite, por do të theksoja që një nga pikat më kryesore ka qenë verifikimi nëse kanë bashkëpunuar me strukturat famkeqe të ish sigurimit të shtetit për periudhën 1944-1991. Është verifikuar nëse kanë patur apo jo konflikte të jashtme me persona të përfshirë në krimin organizuar gjatë periudhës së punës së prokuror, por është verifikuar dhe nëse pasuria e tyre është e lishme dhe është verifikuar nëse aftësitë e tyre profesionale janë të përshtatshme me ushtrimin e funksionit të prokurorit. Kjo gjë ka mjaftuar që Këshilli i lartë i prokurorëve i përbër nga 12 antar të miratoi strukturën e posaçme antikorrupsion me prokurorët, 8 prokurorët tashmë të cilët i kanë kaluar garën e nevojshme. Ndaj sot duhet ta shikojmë këtë reagim të Këshillit të lartë të prokurorëve si një mbështetje që i bëhet këtyre njerëzve të cilët nesër Viol pritet që të marrin në dorë fatin e shumë hetimeve ku përfshihen dhe zyrtar të gjitha ngjyrave. Të falenderojshim me kolegen Anduena Labani. Largimi nga sallat e gjyqit të gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar është konsideruar si një nga pikat më të forta të reformës në drejtësi. Por deri më tani, gati 2 vjet nga nisja e procesit të vettingut, në filter kanë kaluar vetëm 220 nga 800 gjyqtarë e prokurorë në total. Ajo derë të çon në sallën ku zhvillohen seancat e procesit vettingut. Gjatë 2 viteve të fundit, pragun e saj e kanë kaluar 220 gjyqtarë dhe prokurorë të 3 niveleve. Por vetëm 94 prej tyre
kanë dalë prej saj të buzëqeshur. Ata u konfirmuan në detyrë, pasi rezultuan të pastër në pasuri, figurë dhe profesionalizëm. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotin Olcian Çela. Vendimi i arsyetuar me shtrim. Këto fat nuk e patën 83 gjyqtarë prokuror. Kjo kategori dështoi të shpjegojë burimet e pasurisë dhe në disa raste lidhjet me persona të inkriminuar. Çelim seancën përgjithësore për subjektin e rivlerësimit. Vetëm një nga të vetuarit as u konfirmua, as u shkarkua, por u kthye në shkollën e magjistraturës. Për 42 gjyqtarë prokuror, rivlerësimi u ndërpre, pushua apo përfundua pa vendim për shkak të dorëheqjeve dhe daljes së tyre në pension gjatë rivlerësimit. Kalimi në filtrat e vetingut rezultoi më i vështirë në kolegjin e posaçëm të apelimit. Duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Xhezaish Zaganjori, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës. Nga fillesa e procesit të pastrimit të sistemit të drejtësisë, shkalla e dytë e vetingut ka shpallur 46 vendime përfundimtare. Në 9 raste, KPA ka shkarkuar nga detyra gjyqtar dhe prokuror të konfirmuar në shkallën e parë. Për 31 të tjerë, u laj pandryshuar vendimi i shkarkimit nga detyra. Kalimi me sukses i 2 shkallëve të vetingut nga kandidatët e SPAK bëri të mundur ngritjen e strukturës që pritet të hetoj politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin dhe i hapi rrugë zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm me mandat. Nga ana tjetër, vetingu nxori nga funksioni kushtetuesen dhe gjykatën e lartë, ndërsa paksimi i gjyqtarëve të 2 shkallëve më të ulta ka shtuar ngarkesën e dosjeve tek gjyqtarët aktual, duke ngadalësuar dhënien e drejtësisë. Ne do të shkëputemi shumë shkurt për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi bashkë me pjesën e dytë të edicionit. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të edicionit. 13.500 të verbër nuk kanë marrë pagesën e invaliditetit për muajin dhjetor, ndërsa në disa bashki është vonuar pagesa edhe për disa muaj. Kreu i shoqatës Ardian Hysa i ka kërkuar kryeministrit Rama që të lëvrojë fondin për invalidët, ndërsa e cilëson si diskriminues për jashtimin e kësaj kategorie nga shpërblimi i fundvitit. Edhe me varfër do t'jetë trueza e fundvitit për personat me aftësi të kufizuar. 13.500 të verbër nuk kanë marrë pagesën e invaliditetit për muajin dhjetor. Përgjigjja që marrin në sportele është se nuk ka para. Denoncimi vjen nga shoqata e të verbërve, e cila thotë se në disa bashki pagesat janë vënuar edhe me muaj. Në shumë bashki të vendit që nga jugu në veri nuk mund të lëvrohen pagesat për aftësinë e kufizuar. Ne bëjmë thirrje qeverisë që është një detyrim ligjor që këto pagesa të jepen brenda muajit. Përndryshe, këto do të konsiderohen këto veprime si shpërdorim detyre dhe ne i bëjmë thirrje prokurorisë që në të gjitha bashkitë ku nuk është respektuar, ku nuk është zbatuar ky detyrim ligjor, të bëjnë procedimet përkatëse. Kreu i shoqatës së të verbërve Ardian Hysa shpreh shqetësimin edhe për përjashtimin e kësaj kategorie nga shpërblimi i fundvitit. Ne nuk mund të pajtohemi me qëndrimin diskriminues të kësaj qeverie ndaj personave me aftësi të kufizuar dhe të verbërve, duke mos akorduar dhe duke i përjashtuar ata ndryshe nga pensionistët e tjerë për përfitimin apo nga përfitimi i shpërblimit të fundvitit. Pagesa e invaliditetit është rreth 13.000 lekë në muaj, ku për shumë familje është e vetmja e ardhur financiare. Spitali Shkodrës ka vendosur që të pezullojë operacionet nga data 30 dhjetor deri në 6 janar, sipas ish-deputetit demokrat Ditari Spahia. Ky është një urdhër i cili është dhënë për shkak të tejkalimit të buxhetit nga koncensioni i sterilizimit. Ndërsa nga drejtoria e spitalit, ky fakt është komentuar duke thënë se ky vendim ka si qëllim mirë organizimin e punës gjatë ditëve të pushimit me rastin e festave të fundvitit. Ish-deputeti i Partisë Demokratike Ditari Spahia ka denoncuar në rrjetin social Facebook një urdhër të drejtorisë së Spitalit Rajonal të Shkodrës, sipas të cilit duhet të anulohen të gjitha operacionet e shërbimit të kirurgjisë dhe obstetri-ginekologjisë të planifikuara për periudhën 30 dhjetor 2019 deri më 6 janar 2020. Sipas Spahis,
Ky është një orientim i Ministrisë së Shëndetësisë, pasi është tejkaluar buxheti nga koncensioni i sterilizimit. Por kush është në të vërtetë qëllimi i këtij urdhri për spitalin e Shkodrës? Për aty CNN është prononcuar drejtori i spitalit rajonal, i cili jep arsye të tjera për këtë urdhër të brendshëm, duke deklaruar se gjithçka bëhet për mirë organizimin dhe mirë funksionimin e shërbimit të urgjencës gjatë ditëve të pushimit të fundvitit. Këtë kohë ne shfrytëzojmë për me vunë eficiencë, infrastrukturën, materialet e mjekimit, forcat njerëzore, burimet njerëzore, që të organizojnë sa më mirë, nuk ka se mungon njerëzit, pra ka staf mjaftueshëm, ka materiale mjekimit mjaftueshme, sterilizimit mjaftueshme, pra nuk ka problem. Thjesht është një komunikim i brendshëm që të jemi sa më gatishmëri për me përballu situatën e festave. Në gjithë botën, periudhën e festave ka kufizime të operacioneve të planifikuara. Një gjë të tillë kena bënë dhe na, një gjë të tillë kena adaptuar dhe na. Por a e zbatojnë këtë praktik të gjithë spitalet e tjera në vend? Nga interesimi që gazetarët A2 CNN kanë bërë në spitalet rajonal të Korçës, Elbasanit, Vlorës dhe Durrësit, asnjë prej tyre nuk ka aplikuar një procedurë të tillë me anulimin e operacioneve, dhe madje një praktikë e tillë nuk është bërë asnjëherë as në të kaluarën. Me sa duket, kjo është një praktikë që po eksperimentohet në spitalin e Shkodrës, nëse nuk ka ndonjë arsye tjetër. Kryeministri Rama ka vizituar qendrën Tech Space, ku e quajti një revolucion ofrimin e shërbimeve vetëm online për qytetarët, duke nisur nga data 1 janar. Një revolucion digital konsideron kryeministri nisjen e aplikimeve vetëm online për 472 shërbime duke filluar nga 1 janari. Ulje e rrezikut për rishfete dhe reduktimi pritjeve në radhë janë disa nga benefitet, shpjegon Rama, ndërsa thekson se qytetarit do t'i kërkohen vetëm dokumentet e tij personale. Pra qytetarët do aplikojnë për të marrë një shërbim dhe do të postojnë online vetëm ato dokumenta që janë personale. Një dokument banke, një vërtetim nga një punë tjetër, pra gjëra që janë të lidhura me personin. Administratës do të duhet të gjejë vetë dokumentacionin shtetëror që lidhet me aplikimin, pa ja kërkuar atë qytetarit. Të gjitha ato gjëra që janë brenda për brenda shtetit, dhe që deri më sot njerëzve ju thuhet sill këtë, sill këtë, sill këtë, sill këtë, jo se ke sill të shko prap, do t'i merrni ju brenda për brenda. Pra, kolona e dokumentave të shtetit në aplikimin e qytetarit do të mbushet nga brenda administratës. Sipas Ramës, 472 shërbimet për të cilat aplikimi do të bëhet online, do të shtohen më pas në 2 faza të tjera. Pastaj do ketë një blok të dytë në qershor. Pastaj deri në fund të 2020-s parashikohet që të gjitha shërbimet, me përjashtim të shumë pak shërbime që e duan personin aty, të jenë kështu. Dhe qytetarët të mos shkojnë më në përdyrë tjera për të marrë dokumenta që janë brenda shtetit. Aplikimi online mund të bëhet me ndihmën e një kompjuteri apo telefonit smartphone përmes portalit e-Albania. Buxhetin e Bashkisë së Kryeqytetit për vitin 2020, Partia Demokratike e ka konsideruar si një projekt i cili nuk ofron shërbime për banorët e kryeqytetit, por i rëndon ata me taksa. Zëdhënëse Ina Zhupa ka deklaruar se pjesa më e madhe e këtij buxheti do shkojë për paga dhe për luks. Viti 2020, buxheti i miratuar një ditë më parë parashikon që 130 milion euro të shkojnë për rrogat e Bashkisë Tiranë dhe për shpenzimet të tjera luksi, nga të cilat qytetarët nuk përfitojnë pothuajse asgjë. Uji i pishëm do të vazhdojë të mungojë ose do të vijë ndotur në rubinetat tona. Shkollat dhe kopshet do të vazhdojnë të jenë të mbipopulluara. Rrugët në përlagjet e Tiranës do të vazhdojnë të jenë gropa-gropa. Sepse Erion Veliaj nuk ka prioritet zhvillimin e qytetit, por betonizimin e tij. Në vitin e 5 të drejtimit Tiranës, Erion Veliaj vazhdon të mburret me projektet madhore të Lulzimbashës, Bulevardi i Ri, Pazari i Ri, Lumi i Tiranës. Dërsa ai vetë do të mbahet mend si kryebashkiaku që arriti të thyej edhe rekordin e Edi Ramës për leje të ndërtimit, betonizimin e kryeqytetit dhe zhvatjen e qytetarëve.
Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, nuk ka arritur që të mandatojë Albin Kurtin si kryeministër për formimin e qeverisë së re. Dy takimet e thirrura nga i kanë dështuar pasi lideri i vetëvendosjes gjendet jashtë vendit. Mandati i kryeministrit për formimin e qeverisë së re qëndroi në zyrën e presidentit të Kosovës. Dy takimet e thirrura nga kreu i shtetit Hashim Thaçi dështuan pasi lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti nuk gjendej në Kosovë. Konsultat duhej të mbaheshin në orën 13:30 dhe 20:00, por që u anulluan pas këtij njoftimi zyrtar. Për të konsultuar për caktimin e të mandatuarit për formimin e qeverisë, takohemi gjatë ditëve në vijim. Në reagimin e parë, partia e Kurtit bëri me dije se ftesa ka ardhur në moment të fundit dhe kryetari kishte një agjendë të planifikuar më përpara, ndërsa në të dytin, vetëvendosja akuzon zyrën e presidentit, duke theksuar se ftesat për takimin fillimisht i mësonin në portale, pastaj i lexonin në zyrë. Për këto zhvillime pati reagime dhe nga vetë Thaçi, i cili zgjodhi rrjetin social Twitter dhe gjuhën angleze. U bëj thirrje të gjithëve që të tregojnë leadership dhe të mos shtyjnë formimin e qeverisë së re të Republikës së Kosovës. Ndërkohë partia e Kurtit doli fituese në zgjedhjet parlamentare të parakohshme të 6 tetorit, me një avantazh shumë të vogël kundrejt lidhjes demokratike të Kosovës, me të cilën synon të formojë koalicion për bashkëqeverisje. Sipas kushtetutës së Kosovës, nëse Kurti dështon të formojë qeverinë, atëherë mandati do t'u kalojë të gjitha partive të tjera me radhë, dhe nëse nuk formohet një ekzekutiv brenda afateve të caktuara nga presidenti, atëherë do të mbahen sërish zgjedhje. Kryeministri i Kosovës në detyrë Ramush Haradinaj i ka folur me tonet ashpra kundër Albin Kurtit. Ai thotë se kreu i lëvizjes vetëvendosje është i mashtrues dhe se do i zhgënjejë qytetarët. T'ju them drejtën, unë prej fillimit kam shpreh habi në qasjen e zotit Kurti, në një lloj qasje që është më shumë diktator ose kurzim ndaj partnerëve potencial, duhet me bë kujdes, me i trajtu me respekt partnerët edhe me arrit një marrëveshje të besueshme për gjithë. Kuptohet, besimi është diçka që ndërtohet, unë vetë nuk kam shpreh besim në zotin Kurti, se kam thënë se ai është mashtrues, edhe kam thënë që do derë zhgënim për qytetarët e vendit, në fakt që për këtë edhe nuk është se i gëzohna, që qytetarët meritojnë suksesin, edhe vendi meriton suksesin, por unë se kam pas një besim të tillë në zotin Kurti. Një ngjarje e pazakontë ajo e regjistruar në kuvendin e Malit të Zi, ligjvënësit opozitar janë konfrontuar fizikisht me qeverinë pas aprovimit të një ligji të ri për lirinë e besimeve fetare. Pas kaosit kanë ndërhyrë ekipet e sigurisë së parlamentit për të mbrojtur kryetarin dhe anëtarë të tjerë të qeverisë malazeze. Në sallë u dëgjuan fyerje të rënda, por ka patur edhe thirrje për luftë. Policia ka njoftuar arrestimin e 22 personave, 19 prej të cilëve janë liruar, ndërsa 3 deputet të opozitës së Frontit Demokratik janë mbajtur në qelit e paraburgimit. Ligjvënësit e komunitetit serb në Malë të Zi e kundërshtojnë ligjin për lirit fetare pasi e konsiderojnë atë diskriminues dhe antikushtetues. Një gjykatë në Turqi ka dënuar me burg 6 gazetarë dhe një pjesëtar stafi të gazetës opozitare Sozshu. Ata janë shpallur fajtor për akuzën e terrorizmit dhe se kanë ndihmuar një rjet në Ankara, i cili ka orkestruar grushtjen e shtetit në vitin 2016. Lajmi është raportuar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve Anadolu. Gazetarët janë akuzuar për mbështetje të putshit duke publikuar artikuj që kritikonin presidentin Erdogan. Gazeta Sozshu njihet për shkrimet e saj antiqeveritare dhe për faqet e para provokative, të cilat janë parë me skepticizëm edhe nga kritikët e Erdogan. Dënimet me burg shkojnë nga 1 muaj deri në 2 vite dhe të dënuarit kanë bërë të ditur se do të apelojnë. Një avion pasagjerë është urrëzua pak pas nisjes në Kazakistan duke u përplasur me një godin. 15 janë viktimat e konfirmuara, ndërsa rreth 60 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Sipas autoriteteve, avioni Beker ishte nisur nga qyteti më i madh i Kazakistanit, Almaty, me 98 persona në bord. Destinacioni i tij ishte kryeqyteti Nur Sultan. Shkaku i aksidentit ende nuk dihet, por një gazetar i Reuters në vendin e ngjarjes ka raportuar se zona ishte përfshirë nga një mjegull e dendur.
Burime nga aeroporti thanë se avioni kishte humbur lartësi në 7:22 orës lokale para se të godiste një barierë betoni dhe të përplasej me një godinë dykatëshe. Një fitore të madhe ka cilësuar kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu rezultatin e zgjedhjeve për leadershipin e partisë Likud. Votimi e konsiderohej si një test kyç për qëndrimin në pushtet të Netanyahut, i cili përballet me një proces gjyqësor dhe me zgjedhjet e treta të përgjithshme në një vit. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu fitoi bindshëm zgjedhjet për leadershipin e partisë së tij Likud. Votimi në të cilin morën pjesë rreth 49% e anëtarëve të partisë, konsiderohej si një test kyç për qëndrimin e Netanyahut në pushtet. Mendimin e Zotit dhe tuajën, unë do të drejtoj Likud drejt një fitore të madhe në zgjedhjet e ardhshme dhe do të vazhdoj të udhëheq shtetin e Izraelit drejt arritjeve të paprecedenta. Sfiduesi Gideon Sar pranoi humbjen duke thënë se do të mbështeste rivalin në zgjedhjet e përgjithshme që pritet të mbahen në muajin mars. Netanyahu zhvilloi një fushatë e hetshme me qëllimin për të siguruar një fitore sa më të madhe, çka do të forconte pozitat e tij në prag të zgjedhjeve të treta për këtë vit. Zgjedhjet e mbajtura në prill dhe shtator nuk nxorën një fitues të qartë dhe partitë kryesore Likud dhe Bardhë Blu nuk arritën dot të krijonin qeverinë. Gjithashtu 70 vjeçari përballet edhe me një proces gjyqësor lidhur me akuzat për korrupsion dhe mitmarrje. Frans Timmermans i ka shkruar një letër dashurie Britanisë së Madhe. Zëvendës presidenti i Komisionit Evropian ka shprehur dhimbje në thellë për shkëputjen e Londrës nga Unioni dhe i thotë se është gjithmonë e mirëpritur të rikthehet. Ndërsa Britania e Madhe është më afër se kurrë shkëputjes nga Bashkimi Evropian, liderët e bllokut nuk e fshehin dot trishtimin për humbjen e një prej anëtarëve më të rëndësishëm të familjes europiane. Si një letër dashurie është perceptuar ajo që zëvendës presidenti i Komisionit Evropian, Frans Timmermans, i shkruan Britanisë së Madhe, ndërsa shpreh dhimbjen e thellë për Brexit, ish-ministri i jashtëm holandez thekson se vendi do të ishte gjithmonë i mirëpritur të rikthehej. Që kur ndiqja studimet në një shkollë britanike ti ke qenë gjithmonë një pjesë e imja, tani që po largohesh më thyet zemra, unë të njoh dhe të dua për ato që je dhe për ato që më dhe. Ti nuk do të ikësh dhe do të jesh gjithmonë e mirëpritur të rikthehesh. Në letrën e publikuar tek The Guardian, Timmermans shkruan se Britania e Madhe është unike dhe ndryshe, ndërsa pranon dallimet mes vendeve anëtare që sipas tij mund të jenë pozitive dhe negative. Komentet e Timmermans u pritën pozitivisht në rrjetet sociale. Britania e Madhe pritet të shkëputet nga Bashkimi Evropian në 31 janar të 2020-s. Parlamentarët miratuan ujdinë e Boris Johnson për Brexit në 20 dhjetor, vetëm 8 ditë pasi partia e tij konservatore fitoi shumicën në zgjedhjet e përgjithshme. Dhuna ndaj arbitrit të ndeshjes si ka kushtuar shtrenjtë Shkumbinit pas ngjarjeve të mesit të dhjetorit në sfidën e barazuar në shtëpi ndaj Dinamos. Komisioni i disiplinës e ka përjashtuar klubin Peqinas nga kampionati duke e zbritur në kategorinë e dytë. I njëjti vendim u konfirmua tashmë edhe nga Komisioni i Apelit, i cili nuk e pranoi argumentat e klubit duke konfirmuar masat e forta disiplinore ndaj dhunës në fushat e sportit. Në këtë mënyrë, Shkumbini mbetet jashtë kampionatit, gjobitet me 500.000 lekë të reja dhe do të nisë sezonin tjetër nga niveli i tretë i futbollit në Shqipëri. Alternativa e vetme e Peqinasve, e theksuar edhe në vendimin e apelit, mbetet ankimimi në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan, edhe pse duket e vështirë që mes të gjitha problemeve financiare dhe sportive, klubi të vazhdoj betejën në kas. Vendimi i televizionit shtetëror kanadez për të hequr skenën e Trump në filmin I vetëm në shtëpi ka ngjallur reagime të ashpra në Shtetet e Bashkuara. Mbështetësit e Trump dhe konservatorët flasin për censur, ndërsa vetë presidenti e ka pritur me humor faktin. Televizioni shtetëror kanadez CBC ka hequr nga filmi I vetëm në shtëpi kam humbur në New York skenën ku shfaqet Donald Trump. Dhe me njëherë ky zhvillim ka ngjallur polemika. Heqja e skenës është konsideruar nga mbështetësit e Trump dhe konservatorët amerikan si një lëvizje politike dhe censur.
down the hall and to the left. Djali i presidentit amerikan Donald Trump Jr. e konsideron patetik vendimin e Canadian Broadcasting Company, ndërsa në televizionin Fox kanë plasur kritikat, por heqja e skenës nuk është një zhvillim i kohëve të fundit. CBC saktëson se e ka hequr atë në vitin 2014, kur ka blerë të drejtën e transmetimit të filmit dhe kur Trump njihej vetëm për bizneset e tij dhe jo për president. Siç ndodh shpesh për filmat e përshtatur për televizione, edhe i vetëm në shtëpi është rishikuar, skena me Trump ishte një prej atyre që janë hequr. Presidenti amerikan nuk e ka marrë seriozisht këtë vendim dhe bën shaka në Twitter, duke shkruar se filmi nuk do të jetë më i njëjti. Universi pritet që të pësojë një ndryshim drastik, ndërsa mira satelit pritet që të lëshojnë javën e ardhshme. Ata pritet të jenë aq vezullues sa që mund të konkurojnë yjet dhe atë që ne shohim në qiell gjatë natës. Paralajmërimi vjen nga astronautët ndërkombëtar. Mënyra se si ne e shohim universin mund të ndryshojë përgjithmonë. Alarmi është lëshuar nga disa astronomë që bëjnë me dije se javën e ardhshme do të nisë një fushat për lëshimin e mira satelitëve të rinj që do të mundsojnë qasje në internet me shpejtësi të lartë në hapësirë. Por flota e parë e këtyre anijeve kozmike që është lëshuar në orbit nga kompania amerikane SpaceX po ndikojnë ato që ne shohim në qiell gjatë natës. Satelitët duken shumë të bardhë dhe vezullues, saqë po konkurrojnë yjet, siç raporton BBC. Shkencëtarët janë të shqetësuar pasi mega konstelacionet e ardhshme të satelitëve mund të errësojnë imazhet në optikat e teleskopëve dhe të ndërhyjnë në observimet astronomike. Kompanitë e përfshira njoftuan se po punojnë me astronomët për të minimizuar ndikimin e satelitëve në universin ton. Aktualisht në hapësirë janë 2200 satelit aktiv që fluturojnë përreth tokës dhe sipas planifikimeve, deri në gjysmën e 2020-s, përreth planetit ton do të sillen 12000 satelit. Në vijim do të njihemi me parashikimin e motit me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikuese a 2 CNN, le të njihemi me motin këtë fundjavë, e cila do të mbetet me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Më të shpeshta vranësira do të jenë në zonat malore, ku gjatë ditës së shtunë nuk përjashtohet mundësia e rreshjeve të pakta dhe të përkohshme të dëborës, ndërsa dita e diel sjell kryesisht kthjellime. Temperaturat do të ulen edhe gjatë fundjavës, më e ndjeshme kjo rënje do të jetë gjatë ditës së diel, kur pritet që vlerat minimale në rang territorit të zbresin nga -4 në -6 në pjesën të madhe të zonave malore, po ashtu presim vlera 0 grad apo -2 grad edhe në zonat e ultërsirës perëndimore. Në orët e mesditës së të dielës pritet që maksimumi të ngjitet deri në 10 gradë Celsius. Ndërkohë, kontinenti evropian këtë fundjavë do të vijojë kryesisht me kthjellime në pjesën më të madhe të Europës, përjashtim bën mes dhe ulindor ku do të ketë vranësira të shpeshta dhe rreshje me intensitet mesatar, po ashtu stuhi të fortë ajere, por rreshje të pakta do të kemi pjesërisht në Britaninë e Madhe. Përsa i përket vlerave termike, Europa do të pësojë një tjetër rënje të temperaturave në pjesën më të madhe të saj, por mbeten relativisht të larta temperaturat në gatishtullin iberik dhe pjesërisht në Francë, ku pritet që maksimumi në Portugali dhe Spanjë të ngjitet në 16 apo 17 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Parashikimi i motit ishte informacioni i fundit për këtë edicion. Zhvillimet të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com e po ashtu duke na ndjekur në profilet tona zyrtare në rrjetet sociale. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit që na ndiqni.